Këtu konsiston edhe pyetja ime radhë dhe spërzojnë në mere. E di që argumenti kryesor që do më jepni do jetë pikërisht ky që hetimet vazhdojnë. Gjithsesi, kur jemi në një rast të zhurmës që bëri inceneratori i Tiranës dhe pritshmërive të tjera zakonshme që u investuan për një produkt nga drejtësia. E dim që Bashkia e Tiranës, e cila është kurë fjalë kësaj dosje, është një institucion me natyrë të më vetësishme monokratike, ku është kryetari ajo që në fund vendos edhe bulos. Pra, a është e mundur që në logjikën e një dosje ku ka flet arreste të lëshuara, 6 të tilla rreth shtëpie, 6 arrest në burg, një masë ndryshuar, të jetë e gjithë hierarkia poshtë dhe drejtuesi të mos jetë përgjegjës në një dosje si kjo? Jo, kjo duhet parë në aspektin se çfarë veprimesh konkrete janë atribuar secilit prej personave të hetuar, si të dyshuar që kanë kryer një vepër. Dhe nëse këto veprime konkrete ka një lidhje direkte me drejtuesin ose me kryetarin e bashkisë. Po, kjo është pyetja ime. A është e shmangshme lidhja direkte në një institucion si Bashkia e Tiranës, pra institucion natyrës monokratike ku gjithçka vendos dhe vulos në fund kryetari i bashkisë dhe jo vartësit e tij. Çdo vepër penale ka një zinxhir dhe është lidhja shkak-pasoj. Çfarë do me thënë? Që çdo veprim duhet të ngjitet apo të rezultojë me pasojën përkatëse. Kështu që në këtë kuadrat ku jemi akoma në hetim dhe këta individ kanë një të caktuar e zëm, se po përmendim Alçi Bllakun për shembull. Shtetasi Alçi Bllaku dyshohet se ka kryer këtë veprim, ka përfituar nga kjo gjë dhe ka rezulton të ketë kryer këto veprime. Pra e parë në këtë kuadrat, atëherë ne nuk mund të gjykojmë akoma nëse këto veprime shkojnë deri në pjesën që ka lidhje të drejtë për drejtë me kryetarin. A është qëndrueshëm një prej argumenteve që liston SPAK se takon këtyre masave të lëshuara që një pjesë e mirë e njerëzve të cilët ishin në ndrejtimin e Rion Veliajt në rastin konkret janë dënuar pikërisht për komisionet ku ata merrnin pjesë që ishin, po them simbolikisht, në ombrellën e Ministrisë së Mjedisit dhe drejtuesi në këtë rast është Koka, mbi të cilin rëndon tashmë akuzë dhe vuajë një dënim. Shiko, prokuroria e posaçme, pra aq sa ne kemi lexuar në argumentimin që ka bërë gjykata pranimit të kërkesës, ka ngritur një logjik se si është prezantuar fakti penal dhe cilat janë ato prova që krijojnë dyshimin e arsyeshëm që ekziston ky fakt penal. Dhe e parë në këtë këndvështrim, atëherë ne mund të gjykojmë vetëm në këtë aq sa na jepet. Duke marrë për bazë ato çfarë Belindi thotë, pra që ngre pretendimet në kallëzimin e bërë, kam shtuar dhe materiale të tjera. Unë do parapëlqeja të mendoja që prokuroria e posaçme i ka dhënë kohën e duhur vetes për të kryer dhe hetimet, pra aq kosa çështja vazhdon të jetë në hetim. Dhe jo vetëm për këtë rast, por edhe rastin e ish zëvendës kryeministit vazhdon një çështje që është akoma në hetim dhe ne nuk mund të flasim sot dhe të themi që ajo çështje ka përfunduar me ish zëvendës. Dhe nuk jemi të prirur të parajgojmë, analizojmë këto fakte të cilat tashmë kemi mbi tryezat dhe dosjet. E trajtuar juridikisht, pra pa u bër pjesë e atë dhe pa interpretim. Është një çështje e cila ka rëndësi të posaçme qoftë për hetimin, por edhe pritshmëria e publikut të gjerë është shumë e lartë, normalisht që është. Dhe pikërisht për hir të këtij fakti që çështja është e tillë, pritshmëria e publikut është e madhe, personazhet që dyshohen si të përfshira përfaqësojnë në individ me funksione shumë të larta në shtetin shqiptar. Atëherë secili ngre pikpyetjet e veta dhe secili bën pretendimet e veta për të thënë që shikose prokuroria mund të bënte këtë, mund të bënte atë. Por, prapë se prapë, e parë në rangun e një hetimi, prokuroria deri tani ka treguar që po kryen veprime, qoftë edhe pse ne nuk jemi totalisht të kënaqur për rezultatin e këtyre hetimeve. Pra, askush nuk mund të thotë dot sot se kjo çështje është e mbyllur. Dhe askush nuk mund të thotë dot sot që këta individ të cilët janë akuzuar ose dyshuar, por edhe akuzuar sepse në dy rastet e para janë dërguar për gjykim. Janë të vetmit personazhe të cilat dyshohet që mund të kenë kryer këtë aferën e madhe, siç është mediatikisht ngatikuari me punë ambasadës amerikane që ne gjithmonë kemi si një referencë rëndësishme, fliste për një SPAK i cili po ndërton reputacionin e një organi serioz. Madje quajti edhe një mesazh për të korruptuarit e tjerë. Shiko, në fakt, unë parapëlqej që prokurorin ta konsideroj gjithmonë në vite si një institucion serioz. Ka patur dhe do ketë. Duke si kur sponsorizua si të jasim për një etapë të re. Jo, nuk e shof do të totalisht kështu, sepse ka patur dhe do ketë individ të saktuar brënda sistemi, qofë në prokurori gjukat, apo qofë dhe në bashkia, apo në të gjitha institucionet e tjera, të cilët, për arsye të ndryshme janë jo serioz në funksionin që kryejnë. Megjithatë, e rëndësishme është që qoftë edhe për një afer të tillë të dyshuar, tashmë ka disa të hetuar,
gjithmonë duke patur për bazë dhe parimin që ne të mos shërbejmë në kuadrin atij që Çipa thotë si një intimidim i individëve që kryejnë një funksion të caktuar që është në prokuror, mund të ishte intimidimi i drejtësisë. Vetë cedojnë në standardizimin qoftë provave dhe qoftë hetimi që bëjnë dhe qoftë edhe të akuzave që ngrenë. Në këtë rast, kjo është një gjë publike, ka qenë edhe kjo është një gjë shumë e rrezikshme që mund të ndodhë.